Salut. Diskutuam çështet që kanë bënë me zgjedhjet lokale, ofruam pashtu orientimet themelore për zgjedhjet e përgjithshme të cilat do të mohen këtë vit, kërkuam që LDK-ja të mobilizohet, që të punojmë gjithë bashkarisht, në të gjitha degët, të punojmë edhe me antarësin, por edhe me qytetarët, në njërë që atyre të ju bëjmë ofertën tonë për qeverisën e ardhshme. Për mosh me rëndësi që da kom votën e antarësis gjërë të Lijës Demokratike, do të ishte absurde që të presë që do të kemë votën e gjdo njerët, sepse me gjithate kjo është demokraci dhe njerëzit mund të kenë mendimet e tyre dhe qasjet e tyre, por unë besoj shumë në votën e antarësis gjërë, besoj shumë në votën e qytetarëve të Kosovës dhe nuk shof asfarë handikepi, shof vetëm një përparsin njërë që të sharohën konceptet dhe orientimet brenda LDK-s. Ne jemi për atë që zgjedhjet jenë zgjedhje të rregullta dhe preferojmë që të kemi zgjedhje të rregullta, mirë po nuk do të dëshironim që të ngecë puna Kuvendit Republikës Kosovës për arsye të shumicës së brish tani, sepse ne nuk kemi tani shumicë të qëndrushme të koalicionit qeveritar në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe kjo pastaj e pamundson që ky kuvend punoj edhe më tutje. Unë kërkoj që të bëhemi gjithë koshient për këte, edhe partit që jemi në opozit edhe ata që jemi në opozit, në mënyrë që t'ulemi dhe t'a vlerësojmë situatën e cilë është në kuvend, dhe për neve do t'ishte shumë e dëshirushme që në pjesën e partë këti vitit kemi zgjedhjet e përgjithshme, po këto zgjedhjet bëhen me pajtimin tonë të përgjithshme dhe t'jen zgjedhjet të regullë, thasë sa të futemi në një proces të zgjedhjeve të jashtëzakonshme ose të parakonshme.